se çfarë do të realizoj në këtë moment. Kush e ka këshilluar? Pra, mund të ndodh që Bashën e pengojnë për të hyrë në zgjedhjet e 14 majit, për ta rikthyer në 15 maj dhe për t'i dhënë legjitimitet si pasojë e humbjes, nëse do të ndodh, në 14 maj të përballjes Rama Berisha, për t'i dhënë legjitimitet, për ngritjen e një partie të re demokratike dhe për t'i thënë rivalit ti brenda llojit që largohu, sepse ty të humbi, ti humbe ball për ball me Edi Ramën, humbe thell, humbe pa të marrë në votat, pa të çarë votat me dy kandidat, dhe për t'i dhënë, sepse për ndryshe, nëse do të hyet dhe Berisha merë përsëri më shumë vota, dele dyta si parti, si grupim. Pra, zotis pa ju, ju përthoni që dikush që nuk hynë fare në zgjedhje, mund t'i thot ati që hyri, por mori më pak, t'i largohu. Do më thënë, aji që nuk e provon fare të hy... Po, sepse sigurisht, aji që nuk hynë, nuk i maten votat.